45 nxënës të arsimit të mesëm të përgjithshëm dhe ati profesional në Bashkinë e Maliqit do të përfitojnë bursa për vitin shkollor, të cilat janë miratuar tashmë edhe nga ana e Këshillit Bashkiak. Kryebashkiaku Gzim Topçiu tregon se janë plotësuar të gjitha kërkesat e nxënësve të depozituara pranë Bashkisë së Maliqit për këto lloj bursash. Të gjithë këta nxënës, për shkak të kushteve të vështira sociale dhe ekonomike, kanë plotësuar kriteret e duhura për përfitimin e bursave për këtë vit shkollor. Që në fund vitit Këshilli i Bashkisë ka miratuar 45 bursa për arsimin e mesëm dhe arsimin profesional. Janë bursa të cilat akorduar nga Ministria e Arsimit. Ne kemi mundësi edhe për bursa të tjera, po kërkesat kaq kanë qenë, kemi plotësuar gjitha kërkesat që janë bërë pranë institucionit të bashkisë. Dhe tashmë të gjitha vendimarrjet janë marrë, i kanë kaluar qendrës ekonomike në Korçë për të bërë gjithë veprimet e duhura në raportim me shkollat përkatëse dhe për të bërë pagesat për gjithë nxënësit për këtë vit mësimor. Nuk flitet për nxënës të dalluar, këto janë për gjithë nxënësit që i plotësojnë kriteret për të përfituar bursë të arsimit mesëm apo arsimit profesional, si pas udhëzimeve dhe vendimeve që ka marrë Ministria e Arsimit apo vendimi i qeverisë për këtë qëllim, dhe i takon Këshillit Bashkisë që t'jap okejin përfundimtar për efekt marrjes këtyre bursave. Shpërndarja e bursave do të kryhet sapo të përfundojnë procedurat e duhura nga Qendra Ekonomike në Korçë.